I nderuari mufti i Kosovës në emër të ditë nova, i nderuari profesor Skënder Gruçaj, kryetari i Universitetit Musliman të Shqipërisë dhe bashkëpunëtor, i nderuari Haxhi Suleman Rëndjerë Xhepi, rais Suleman i Bashkisë Fetare Islame të Maqedonisë dhe bashkëpunëtor, i nderuari mushaviri i Turqisë Zotni Abdullah Vasfi, i nderuari doktor Nadir Akad nga Unioni Musliman i Italisë, të nderuar akademik, të ndëruar të ndirer, të ndëruar të pranishëm. Mi se këni ardhë në këtë eveniment promovuës për të promovuar ripostimin e rëdhimit parë dhe revistës Zani në Altë, votuar nga komuniteti musliman shqiptar. Edhe ndërjoni që në më këtë rast, japim fjallin mështiju të Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, më ditë nga një të fendit të nava që të drejtohet i auditoriumit të ndëruar. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut, mëshirusit, mëshirëbërësit. I nderuari kryetar i Komitetit Shqiptar, Zotri Skënder Gruçaj, i nderuari rais i Bashkisë Islame të Maqedonisë, Zotri Suleiman Rexhepi, të nderuar profesor studiues, imam student, të nderuar dashamir të fjalës së shkruar, i nderuari mushavir nga Turqia, të nderuar mysafir nga Unioni i Bashkisë Islame të Italisë, të nderuar të pranishëm. Kam nderin e veçantë që në emër të Bashkisë Islame të Kosovës, institucioneve të saja dhe në emrin tim t'ju falenderoj për praninë tuaj sonte në këtë manifestim promovues kushtuar revistës Zani i Nalt, e cila vjen tek ne ribotuar pas 90 vjetësh, si një siharic i mirë dhe si një dhuratë e shtrenjtë për atë që shkruan e bën ulemat tanë në fillimet e organizimet dhe themelimit të institucioneve të komunitetit musliman shqiptar në kapërcyllë të dekadës së parë të krijimit të shtetit shqiptar. Të nderuar pjesëmarrës, themelimi i revistës Zani i Nalt është një nga vendimet më madhore intelektuale të Kongresit musliman shqiptar, i cili përveç kësaj i nxori edhe vendime të tjera që u bën themeli fort dhe i qëndrueshëm në zhvillimin e jetës fetare, arsimore e kulturore të vendit. Së këndemi, Zani i Nalt është revista e parë zyrtare e komunitetit musliman shqiptar në gjuhën shqipe, e cila doli fal punës, angazhimit e vizionit të ulemave shqiptar, para së gjithash të Haxhive Bidibrës dhe gjithë bashkëmendimtarëve të tij që vun vullën e tyre në ngritjen e themeleve të institucioneve të komunitetit musliman shqiptar. Misioni i revistës Zani i Nalt ishte hapja rrugës dhe krijimi i hapësirës së duhur për emancipimin, për parimin dhe edukimin e drejtë të duhur të masës së gjerë. E konceptuar si revistë fetare islame, ajo këtë mision madhore kreu me sukses. Mirë po ajo nuk ngeli në kuadër të një reviste thjesht fetare, por shumë shpejt Zani i Nalt u shëndrua në një tribun të mendimit fetar, filozofik, kulturor atë dhetar, ku rreth vetës mblodhi penat më të njohura të kohës, të cilet përmes faqeve të kësaj reviste u ofruan lexuesve kontribute nga disiplinat fetare islame dhe artikuj e studime të ndryshme me karakter filozofik, shkencor, historik, shoqëror, arsimor e kulturor, që i dhanë vlerë dhe e shquan këtë revistë nga të tjerat. Revista Zani i Nalt kësaj fryme i mbeti besnik të gjithë misionit të suksesshëm të saj për plot 16 vjet. Ajo mbeti model i fjalës së shkruar islame në gjuhën shqipe. Ajo nxori dhe rriti shumë pena të spikatura që lanë gjurmët e tyre jo vetëm në letrat islame në gjuhën shqipe, por ajo promovoi edhe personalitete të cilët më vonë do t'i gjejmë në krye të institucioneve të ndryshme fetare
e shtetërore. Për gjithë këto rezultate, një merit të pakontestueshme e kanë të gjithë ata që në një mënyrë a në një tjetër kontribuan për themelimin, botimin, bajtjen, financimin dhe projektimin e fizionomisë revistës Zani Nalt, e në veçanti këtë merit e kanë drejtuesit e revistës Ismail Maçi, Shyqëri Myftiu, Isa Domni, Haki Sharofi e tjerë. Sot, me ribotimin dhe leximin e vëllimit të parë të Zanit të Nalt, janë përfshir numrat e 3 viteve të parë të kësaj reviste, lexuesi e ka shumë të lehtë të kuptoj se qurtësi, filozofi, vizion, përkushtim, dashuri për Zotin e pejgamberin, a dhe dashuria respekt për tjetrin, i ka veçuar këta dietar dhe njerëz të mirë. Të nderuar të pranishëm. Me qenë se për vlera dhe rëndësin që ka luajtur dhe luan sot revista Zani i Nalt, se një burim i mirë informacionesh për kohën, kanë folur dhe kanë dhënë vlerësimet e tyre studiues të fushave të ndryshme. Unë nuk e shoh të udhët të zgjatëm më shumë në këtë drejtim, por më lejoni që me këtë rast të shpreh konsideratën time dhe të përgëzoj komunitetin musliman shqiptar për nismën që ka marrë për të ribotuar në tërsi revistën Zani i Nalt, që ka dalë në qarkun kohor në 12 viteve 1923-1939. Uroj nga zemra dhe shprej mbështetjen dhe përkrahjen time dhe të bashkësisë islame të Kosovës që ky projekt sa më parë të realizohet në tërsi dhe kështu ta kemi të kompletuar kolonën e Zanit të Nalt dhe ta promovojmë atë, ashtu si kurse e kemi dhe po e promovojmë sot vëllimin e parë. Fundja, këtë e kemi detyrë ndaj të parëve tanë dhe përgjegjësi ndaj brezave që do të vinë. Njohja, respektimi dhe studimi në mënyrë meritore dhe objektive i trashëgimi son është obligimi ynë, sepse vetëm duke njohur të kaluarën mund të ndërtojmë të armën dhe perspektivën tonë. Të ndëruat pranishëm. Manifestimi sot e më kushtuar Zanit të Nalt merr peshë dhe rëndësia dhe më të madhe nga se bëtë në vigjilje të përvjetorve të rëndësishëm për popullin dhe troje tona. Në përvjetorin e Kongresit të Alfabetit në Manastir dhe në vigjilje të festës gjithkomtare 28 nëntorit, ngjarje këto për të cilat dhanë shumë dhe sakrificë dhe patën rol përcaktues edhe ulemaja shqiptare, kurse Zani i Nalt në të vërtet u bë zëdhëns besnik jetësimit dhe zbatimit të vendimeve të këtyre dy ngjarjeve madhore në historinë e popullit shqiptar. Dhe fare në fund, me lejoni të përgëzoj komunitetin musliman shqiptar. Gjithashtu, edhe për një iniciativë tjetër, për nxjerrjen e revistës së re duke ripërtrirë emrin e madh të Zanit të Nalt. Qoftë e lartë dhe e përhershme jehona e revistës Zani i Nalt. Lutem Allahun e Madhërisëm që për këso vepra të mira të bëhemi sa më shumë. Ju falenderoj. Ska dyshim se të gjithë e kanë nderuar këtë eveniment me prezencën e tyre, por ata që më shumëti i kanë dhënë kuptimin më të lartë të fjales, janë përfaqësuesit më të lartë të bashkësisë islame të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Fjalën e ka kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, shumë i nderuari profesor Skender Efendi Bruçaj. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar miqë dhe të ftuar, i nderuar mufti i Kosovës, Naim Efendi Tërnava, i nderuar Reisul Ulema, kryetari i Bashkisë Fetare të Maqedonisë, Suleman Efendi Recepi, të nderuar akademik, student dhe të ftuar. Për mua është një kënaqësi e veçantë që në emër të komunitetit musliman të Shqipërisë marr pjesë në promovimin e kolonës të Zanit Nalt, të tribunës intelektuale që kanë marrë pjesë të gjithë intelektualet musliman shqiptarë ndër vite. Revista Zani i Nalt, si që përmend me parë, u themelua në vitin 1923, me njëherë pas ngritjes institucionit të komunitetit musliman, pas kongresit e parë musliman shqiptar. Botimi i saj ka zgjatur gjithsej fatkeqësisht vetëm 16 vite. Në këtë revistë, gjatë gjithë periodikut të saj vërehen tonet patriotike dhe adhëtare të shkruesve, të cilët lanë gjurmë pa shtyra me anë të shkrimeve të tyre.
Gjatë 16 vite të jetës së saj, ajo botoi një seri artikujsh që dëshmoi një pasuri të tërë kulturore, nëpërmjet të cilës pasqyrohet dhe niveli i mendimit teologjik shqiptar gjatë periudhës së pavarësisë. Kjo revistë pati një rëndësi shumë të madhe, jo vetëm për edukimin fetar islam të popullatës shqiptare, por ajo zgjati dhe ajo zgjoi edhe ndjenjat e patriotizmit dhe ngritjes kulturore arsimore të popullit shqiptar. Në revistën Zani Nalt bashkëpunuan personalitete të shquara si Haxhi Vebi Dibra, Hafiz Ismet Dibra, Hafiz Ali Korça, Yunus Bulej, Haki Sharofi, Ferit Vokopola e të tjerë, duke përfshirë këtu edhe emrat të njohur të letërsisë shqiptare si për shembull Mithat Frashe. Me pas skandal në shtyp revista Kultura Islame dhe Njeriu, organet e Komunitetit Musliman të Shqipërisë, këto botime me standarde shumë të larta akademike, kanë qenë një pasqyrë vërtet e vlerave të inteligjencës muslimane të asaj kohë krizës, mendimesh dhe ideologjisht. Komuniteti Musliman i Shqipërisë, me rikrimin e vet në vitin 1990, pas disa kohësh nxori gazetën Drita Islame, ku për 20 vjet kjo u bë një gazetë e pandar nga dëshaminët e lezuesit e vet të shumtë. Në janar të vitit 2012, gazeta Drita Jon u kthye në një revistë kulturore mujore si dhe në tetor të vitit 2012, pas 73 vitesh ndërprerje u rikthye edhe revista shkencore dhe kulturore Zani Nalt, si një periodik tremujor. Këto butime të rëndësishme u pasuan edhe me butimin e enciklopedisë së parë të Komitetit Musliman të Shqipërisë, 100 Universitetet Shqiptare të Kulturës Islame, si dhe butimet e tjera. Si dhe me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, ishte edhe butimi i përbashkët me bashkëpunim me Bashkësitë Islame të Kosovës dhe Maqedonisë, u bë konferenca përbashkët kontributi i prirës dhe musliman në formësimin e vetëdijes dhe identitetit kombëtar. Kolona Zani Nalt ishte një tribunë shekullore ku penat e shqyra të kohës shpalosen mendime dhe zgjedhjet e tyre për problemet e shoqërisë shqiptare. E këto vlera të shkruara që na lanë trashëgim neve, i takon studiuesve që të hulumtojnë dhe të nxjerrin mësime të dobishme prej tyre për shumë problematika që i ruajnë akoma aktualitetin e tyre. Unë uroj që revista Zani Nalt të vazhdojë gjatësinë e vet dhe i ftoj që gjithë studiuesit që të jenë pjesë e këtij kontributi, sepse vlerat islame paraqiten në rrafshin akademik është një mesazh i gjerë që u bë gjithë treva. Edhe njëherë ju falenderoj miftiun e Kosovës në emër të namit për organizimin e ftesën, për mundësinë që dha promovimit të revistës Zani Nalt këtu në Kosovë. Selamun alejkum. I falenderojmë dy kryetarët e mëparshëm të Bashkisë Islame të Kosovës dhe të Shqipërisë dhe në vazhdim e ftojmë që ta marrë fjalën Reis Ulemaj i Bashkisë Fetare Islame të Maqedonisë, shumë i respektuari Haxhi Sulejman Efendi Recepi. Urdhon. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuari mufti i Kosovës, zotri Naim Tërnava, i nderuari kryetar i Komunitetit Musliman Shqiptar, zotri Skender Bruçej, i nderuari dekan i Fakultetit Shkencë të Studimeve Islame këtu në Prishtinë, të nderuar të pranishëm, vëllezër dhe motra, më lejoni që të gjithë juve në këtë paraqitje timen t'ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pra, paqja, shpëtimi, të mirat dhe mëshira Allahu qoftë me ju. Të nderuar, këtu fjalën e parë paraqitse pati muftiu Tërnava e më pastaj edhe kryetari i Komunitetit Shqiptar Musliman të Shqipërisë në lidhje me promovimin e revistës Zani i Nalt. Revistë kjo që në historinë
e popullit ton, popullit shqiptar musliman, ka luajtur një rol jashtëzakonisht të madh. E cila, siç u përmend këtu, pas pavarësisë të shtetit shqiptar në vitin 1919, diku pak me vonesë, nëmë thotë në vitin 1923, në muajin tetor, pas kongresit shqiptar musliman, u vendos që komuniteti shqiptar i Shqipërisë të ketë edhe organin e vetë. Organ i cili që nga momentet e para deri në fund aq sa ka vepru, ka ngërthi dhe ka artikulu dije të ndryshme, jo vetëm parime, norma, njohuri islame, por ka pas edhe temat të ndryshme. Mu për atë lirisht mund të themi se revista Zani i Nalt ka qenë dhe mbetet edhe sot e kësaj dite të luajnë rolin e vetë në edukimin, në shtuarjen e diturisë, në emancipimin e popullit shqiptar musliman. Prandaj, gjithë ajo e kalume, e begatshme në historinë e lavdishme të popullit shqiptar, nuk u zon në asnjë moment të nëpërkëmbet, nuk u zon të harrohet. Por, ka një thënje, ka një parim, ku thuhet el lisanu jekdhib wal kalemu ma jekdhib, gjuha ren, gjuha harron, gjuha kthen dhe leviz, sepse është pa asht, ndërsa penda kalemi nuk ren. Ajo që shkruhet, ajo mbetet në kujtesën e popullit, brez pas brezi. Nga ana tjetër, Muhamedi alayhi salatu wassalam thoshte, mautul alimi, mautul alem, vdekja e një dietarit, vdekja e një të dishmi, një intelektuali, pa marë prasish, në qëfar lamie, do në thot, është e vdekja e botës. Mirë po, kjo thënje është thënë në atë kohë, kur ka pas problem të shkruhet. Mirë po, thënjet, gojore, predikimet, gojore, qfaqet e mendimeve, gojore, kur kanë fillu të shkruen, ato janë thesar i pashtershëm, i paharrushëm. Dhe si që thohet, në këtë bot janë tre dit, dje, sot dhe nesër. Prandaj të djeshmen duhet të përkujtojmë, nga e djeshmja duhet të mësojmë, nga e djeshmja duhet të startojmë, që të mundemi të tanishmen, të soqmen, të begatojmë. Sa i përket të nesërmes, as kush për nesh nuk ojë sigurt, do të amërrim, apo nuk do të amërrim. Prandaj, kemi obligim, që të soqmen, maksimalisht të angazhohemi, të fuqizojmë, të kapitalizojmë, dhe jo rastësisht është ki provim i zanit të lartë, këtu, në fakultetin e studimeve islame në Prishtin, ku me të vërtet edhe unë në emër të bashkisë islame të Republikës e Maqedonis, organeve saja drejtuese dhe në emërin tim personal, uroj
këtë iniciativ të komunitetit shqiptar musliman dhe këtë punë që bëri me revistën Zani i Nalt numër 1 dhe 2, a njëherit falenderoj muftiun Tërnava i cili vullnetarisht u paraqit si një koqir që promovimi të demonstrohet këtu në këtë vend. Pra të nderuar, nuk dua te për të kohë të marrë nga ju, për gjitha e që ju përmend është një realitet i pamohushëm, sepse revista Zani i Nalt ka kontribua për intereset e popullit ton. A këtë promovim e bëjmë në ditët ku përkujtohet Kongresi i Manastirit që kaloi para ca ditëve dhe që u përkujtua 106 vjetori i Kongresit të Manastirit, një herit në pragun e një feste gjithkombëtare e kemi në prag ditën e flamurit me 28 nëntor. Pra vazh Zoti që këso provëmime të kemi sa ma shpesh dhe thell jam i bindur se së bashku tre bashkit fetare të trojave etnike në krye me shtetin am do të kemi mundësi me të vërtet ta ribotojmë Zanin e Nalt në tërsi, po të kontribuojmë edhe në drejtime tjera bashkarisht. Sepse bashkur jemi më të fuqishëm, jemi më të fortë, forca trason perspektiven. Ne jemi të përcaktuar që të jemi forcë në trojet tona etnike. Pra, vazh Zoti dhe Zoti të na ndihmoj. Por ndihma e Zotit gjithmonë do të jetë me ne, po që se atë sinqerisht dhe besnikrisht e kërkojmë. Me njerëz të vullnetit të mirë, me njerëz të cilët janë të përkushtuar për ta kultivu, për ta ruajtur identitetin e vetë shpirtëror dhe kombëtar. Pra edhe një herit na qofshin për herë të gjitha këto festa, e sidomos festa e flamurit. Pra flamuri shqiptar qofti bekuar për jetë e motë. Assalamu alaikum. Falenderojmë edhe i Suleman, Haji Suleman Efendi Recepin, ndërsa lidhur me rëndësin e revistë Zani i Nalt, eftojmë Haji Resul Efendi Recepin që të na fletë për të. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تندروار افندلير تندروار أكاديميك بيداغوغ تداشر ستودنت تندروار دشامير تفيالس شكروار إسلامن جوهن شقيبه Të dashur miqë të ftuar, vëllezër dhe motra, Esselamu alaikum vë rahmetullahi vë barakjat. Në foltore gjithkush pak e ka vështirë, po ai që fleti fundit, pak ma vështirë, sepse edhe ate që ka pas në dërmend, të tjerët ja marrin për para. Po me gjithë ate, më lejoni edhe unë të them disa fjalë për Zanin e Nalt. Kam kënaqësi të veçantë që para këti auditorit të nderuar, në këtë vend të bekuar, të drejtohem me një fjalë rasti për promovimin e një vepre monumentale, dëshmi e një pune kolosale të një brezi të shuar të mendimtarëve fetar shqiptar e realizuar në një kohë historike e domethënëse për shtetësin dhe kombin shqiptar e të cilën vepre risjel në një vëllim puna me plot përkushtim e komunitetit musliman shqiptar. Në të vërtet, vëllimi i revistë Zani i Nalt, të cilën po e promovojmë sot edhe në Prishtinë, përmbledh 20 numrat e parë me gjithset
704 faqe të kësaj reviste, që dolën në qarkun kohor midis viteve 1923-1925, dhe është vëllimi i parë në kuadrë të kolonës sezonit të naltë që pritët të botohet në tërsi. Të nderuar të pranishëm. Botimi i këti vëllimi sot është i një rëndësie të veçanë, edhe për faktin se përveç se na mundëson të njohim punën e vlefshme të para ardhësve tanë, po ashtu na mundëson që ta vlerësojmë drejt e objektivisht frymën, pikpamjet dhe qëndrimet e komunitetit musliman shqiptar kërshi probleme dhe nevojave të kohës të shprehura përmes organit të tyre zyrtar që i dhanë një emër sa simbolik, po aq edhe domethënës, zani i nalt. Ribotimi i këti vëllimi vjen si një ndihmes e madhe edhe për komunitetet islamën e trojet tona, të cilët tashme kanë mundësin e mirë që të shohin e njohin dhe të trajtojnë në pjesë të trashëgimisë së shkruar islamë shqiptare në fillim të dekadës së dytë të shekullit të shkuar. Përmbajtja këti vëllimi, që po e promovojmë sot, si kundër edhe gjithë numrat të zanit të nalt, paraqet një pun të shkëlqyrë që ngërthen në vete vlera shumë dimensionale, si në aspektin kombëtar, fetar, kulturor, edukativ e historik. Kjo, si kurse shifët edhe në editorialin e numrit të partë të kësaj reviste, kishte qenë edhe qëllim i drejtuesve dhe botuesit të kësaj reviste, ku thuhet se zani i nalt ka për qëllim, citoj, mi zbulue popullit musliman, shqiptar, të vërtetën e besimit, në një mënyrë të thjesht e të pandrelikume, si dhe me plosue vllaznin ndërmjet të gjithë elementeve në Shqipni. Kjo, me qëllim që, si kur se thuat aty, me forcue themelet e një politike të shëndosh e të thjesht kombëtare të shtetit tonë. Mbaron citati. Që nga numri i parë e deri në numrin e fundit, që doli në vitin 1939, drejtuesit të revistës Zani i Nalt i mbetën besnik dhe i kultivuan këto parime të shenjta e madhore. Vëllezër dhe motra, revista Zani i Nalt është një ndërmarje e projektuar nga njerëz të mdhenj, nga dhjetar e ulema vizionar e largpamës, të cilët me punën e tyre dhanë kontribut të çmuar në shpjegimin e mësimeve të fesë islame, drejt dhe sakt dhe në bërjen e shtetit e formësimin e kombit. Është ky brezi i artë i prizve të shuar musliman që lanë gjurën të pashlyera në historinë tonë kombëtare dhe fetare, si Haxhi Efendi Vebi Dibra, Hoxh, që dha fetvar për aktin e shpallës e pavarësisë, e më vonë dhe themelues dhe kryetar i parë i komunitetit musliman shqiptar, ulemat e dëshmuar më pasaj, si Hafiz Efendi Ali Korça, Hafiz Ismet Dibra, Ismail Maqi, Jonus Bulej, Haki Sharofi, Ferit Vukopola, Qazim Hoxha, e shumë të tjerë, naturisht, pa lën anash këtu edhe personalitetet e tjera të mendimit atë bot politik, kulturor e letrar, si që ishte Mithat Frashri dhe bashkëmendimtarët e tjerë. Kjo ka bërë që edhe 90 vjet pas, shkrimet që janë botuar në zonin e nalt të mbesin prore, aktuale dhe të tinglojnë si të jenë thënë sot. Duke shtetuar e lexuar faqet e revistës Zani i Nalt, lexuesi s'ka si të mos bindet se firmat e vënë në këto shkrime u përkasin atyre dietarëve që qenë njohës të mirë të mësimeve të fesë, kulturës e qytetërimit islam. Ata përmes revistës Zani i Nalt, këto një huri i shprehen dhe i ofruan lexuesve shqipfolës. Mirë po, drejtuesit e revistës Zani i Nalt dhe bashkëpunëtorët e tyre
përveç se njihni mirë mësimet fetare, ata njihni mirë edhe traditën dhe historinë tonë. Ata dini se për çka kishte nevojë dhe çfarë i duhej shpirtit dhe mendjes së popullit shqiptar në atë kohë. Ata ishin të bindur se ngritja e ndjenjes fetare dhe kombëtare, në një kohë ku po ndërtohej kombi dhe po jetësohej shteti, ishte detyrim i tyre nga Zoti dhe nga gjaku. Prandaj, revista Zani i Nart s'kishte si të ishte tjetër veçse projekt i kolosëve të binomit Fe e Adhe. Pikërisht për këte, nuk në habit as pak fakti se themeluesit dhe penat e para të revistës Zani i Nart qenë pjesëmarrës aktiv dhe patën rol aktiv në shpalljen e pavarësisë, në krijimin e Shqipërisë lirë e të pamvarme, në themelimin e komunitetit musliman shqiptar dhe më pasaj krijimin e organeve dhe institucioneve të tjera në nxjerrjen e të parës revistë islame në gjuhën shqipe. Ata me mprehtësinë e lapsit, thellësinë e mendjes, motivimin hyjnor e ardhëtar, kultivuan mësimet për njohjen e krijuesit, edukimin shpirtëror, motivimin për adhë dashuri dhe kultivimin të gjuhës dhe të kulturës shqiptare. Të ndëruar të pranishëm. Zani i Nalt shtroi shtrat këtu 90 vjet më parë, kur vendi gjendej përballë sfidave të mëdha. Mirë, megjithëse kjo revistë, fal drejtuesve të komunitetit musliman shqiptar të asaj kohe, arriti të bëhej një zë i fuqishëm i së vërtetës, vazhdimësi e frymës dhe e mendimit të rilindas vetanë. Tematika e lloj-llojshme dhe cilësia e tyre, niveli i lartë teologjik, shkencor e kulturor i bashkëpunëtorëve, e kanë bërë që revista Zani i Nalt të njohur dhe të shmuar brenda dhe jashtë vendit, si një organ që ka dhënë mësime e mesazhe diturie, paqe, mirësie, bashkëpunimi, mirëkuptimi e tolerance ndërfetare për të mirën e vendit. Zani i Nalt që një tribun në të cilën gjetën hapsirën e duhur parashtrimi, analiza, diskutimi dhe debati për marrëdhënien shoqërore e familjare, për emancipimin e femrës muslimane, për qëndrimin ndaj halalit e haramit, kuptimi i drejtë i civilizimit dhe progresit, lufta kundër veseve të liga shoqërore e tjera. Një segment të rëndësishëm, revista e ka kushtuar kultivimit të mirëkuptimit të bashkëtesës, në përputhje me parimet kombëtare, pa cenuar ato fetare në asnjë fe të asnjë feje a besimit. Me një fjalë, përmbajtja revistë Zani i Nalt është një pasuri e çmueshme kulturore, është një traditë e bukur fetaro-adhëtare, është një ndihmës e vyer në publicistikën e shkencës shqiptare në përgjithësi dhe në fushat islame në veçanti, sepse Zani i Nalt nuk ishte vetëm një tribun për levizjen e mendimit islam në Shqipëri, të cilës i dha trajt, shpirt e formë, por, mbi të gjitha, ishte e rëndësishme edhe për vetë historinë e shtypit tonë kombëtar. Këtë me të drejtë e ka vënë në dukje edhe profesori historisë bashkohore në Universitetin e Kalabrisë, Roberto Marocco de la Rosa, i cili duke dhe vlerësime për revistën Zani i Nalt, në veprën e tij Kombësia dhe Feja në Shqipëri 1920-1924, konstator, citoj, Zani i Nalt është një rrjedhoi për realizimin faktik të pavarësisë së shpallur me 1912. Revista ka tone të spikatura politike, patriotike. Zani i Nalt, thekson ky profesor, jo pa një frymë triumfalizmi të vërtet të fesë islame, nënvizon për hapin e saj në tërë botën. Është për të shënuar këmbgulje revistës për sa i përket për hapjes e islamit që po ndodhte në perëndim në Evropën që thojza ka humbur perëndin, mbaron citati. Por jo vetëm kaq. Roli i Zanit të Nalt dilte edhe për te kufive gjeografik të Shqipërisë së sotme. Në kohën kur kjo doli si revistë, ajo arriti edhe në Kosovë, madje edhe në krahina shqiptare në Maqedoni dhe revistë tjera në Serbi e Maltezi. Ajo kalonte një nga periudhat më të vështira. Ata po vunin
sepse shqiptarët është fjala po vunin në sundimin e mbretërisë jugoslave, ku gjuha dhe mësimi shqip ishin rrëpsisht të ndaluara. Megjithatë, edhe në këtë kohë u gjetën mënyra që literatura islame në gjuhën shqipe të botohej së kohën e Shqipëri, të depërtonte në këto vise. Këte e dëshmon fakti se në bibliotekat e ulemave tanë të më hershëm kemi gjetur ekzemplar jo vetëm të revisë Zani i Nalt, po edhe të botimeve tjera të botuar nga Këshilli i Nalt i Shëriatit në Tiranë. Të nderuar të pranishëm vëllezër dhe motra. Megjithse revista Zani i Nalt kishte krijuar identitetin e saj, dhe megjithse kishte arritur të krijonte një mas të konsiderueshme të lexuesve, ajo për shkaqe subjektive me 1939 ndërpreu botimin e saj, për të lënë pas një bagazh të çmuar fetare, kombëtare, kulturore, si dhe për t'i trasuar rrugë si motrave të tjera që u themeluan më vonë. Ndikimi i Zanit të Nalt që i madh, dhe sa më shumë që rridhnin ditët, aq më shumë i shtoi vlera dhe rëndësia kësaj reviste. Zani i Nalt mbeti si pikë referimi për studiusit e kësaj periudhe, sepse ai ishte një si kronikë e kohës, ai u bë model për themeluesit e revistave të tjera që dolën më pastaj, sepse i tij ishte Zani i Nalt. Mua nuk më mbetet tjetër të them, veç se të përgëzoj edhe një herë punën që ka bërë komuniteti musliman i Shqipërisë, që ka marrë iniciativën për rikthimin e Zanit të Nalt dhe atë të ofroj masës së gjerë të lexuesve. Konsideroj se qëllimi i revisë Zani i Nalt pa tjetër duhet që të zënë vend në bibliotekat tona, në bibliotekat e fakultete dhe medreseve tona, dhe jo vetëm, dhe të nëshërbej si një mbështetje e fort në rrugtimin ton drejt një hurive dhe të arriturave të reja. Dhe fare në fund, me lejonit të shpreh gëzimin tim për ndërmarrjen në komunitet musliman shqiptar për rinxjerrjen e kësaj reviste dhe vazhdimin e kësaj tradite të begat. Kështu, kjo revist po i kthehet institucionit i cili i dha emrin, i dha fizionomin, e rriti dhe e zhvilloi të revist. Po ashtu, me lejonit të shpreh një mirënjohje të posaçme për ish kryetarin e komunitetit musliman shqiptar, Haxhi Selim Efendi Muçen, nën përkujdesjen e të cilit u përgatit ky vëllim, i cili sigurisht që do të pasohet edhe nga vëllimet e tjera, derisa të përmbyllet në tërsi i gjithë projekti. Përgëzoj po ashtu edhe drejtorin për kulturë të komunitetit musliman shqiptar, zotin Genti Krujen, i cili ka bërë një punë të madhe në mbledhjen dhe përgatitjen teknike të këtij vëllimi. Në fakt, zoti Kruja është edhe aktualisht drejtor i Zanit të Nalt, i cili botohet aktualisht në Tiranë. Lusim Zotin e Madhërisëm që kësu punë të hajrit të urojmë sa më shpesh dhe sa më shumë. Ju faleminderit. E falenderojmë Efendi Resul e Gjepin për këtë referat domethënës. Dhe lidhur me rëndësinë që foli zotni Haxhi Resul Efendi Recepi, tani e ftojmë Genti Kryen, drejtor për kulturë në komunitetin musliman shqiptar, i cili një herësh është edhe përgjegjës për botimin e revistës Zani i Nalt dhe ka bërë editimin e filmit dokumentar 90 vjet Zani i Nalt, të cilin do ta shikojmë më pastaj. Le të urdhëroj zotni Genti. Bismillahirrahmanirrahim. Shumë të nderuar kryetar të Bashkisë Islame të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, të nderuar dekan të Fakulteteve të Shkencave Islame të Prishtinës, Shkupit, shumë të nderuar akademik, profesor, motra dhe vëllezër. Aktivitetet e tilla si ky sotmi marrin një rëndësi të veçantë për arsye se tregojnë edhe një herë para mbar opinionit publik se rruga jon është të duhet të jetë gjithmonë rruga e dijes dhe urtësisë, e librit dhe kulturës, si një halk lilse
dhe e vazhdueshme në zinxhirin e hapave të gjurmëve që na lën hoxhallarët e dietarët tanë të urtë e të ditur, para arsit dhe prisit tanë musliman, të cilët me përkushtimin, devotshmërinë dhe punën e tyre bën që ne sot pas shumë vështirësive. Luftrave dhe përsekutimesh nga më të egra që ka parë shekulli 20, të trashëgojmë një pasuri të rrallë kulturore dhe studimore, siç është edhe zani i lartë. Një zë, kumbues i të vërtetës, së pandryshueshme dhe të përhershme të dijes dhe mesazhit që ai përcjell në ndritën e pashteshme të fjalës së parë hyjnore të librit të fundit qiellor lexo. Çdo shtëpi intelektuale dhe dietarë si musliman shqiptar të viteve 20-30 të shekut 20 do ta kishte pjesë së bibliotekës së vet, e pasur apo modeste qoftë ajo, revistën Zani i Lartë. E më pas, shumë prej tyre e ruajtën dhe e fshehën si një relike të veçantë gjatë kohës së komunizmit, kur feja u ndalua me liq. Ne si komunitet musliman i Shqipërisë, pas shumë vitesh kërkimi dhe pune voluminoze, arritëm që ta skanojmë të gjithë Kolanën prej më shumë se 5000 faqesh të 153 numrave që dolën nga viti 1923 deri në vitin 1939 për 16 vjet, të revistës Zani i Lartë, dhe për disa kohësh ka nisur puna për pastrimin e versionit digital të çdo faqe të skanuar të revistës Zani i Lartë si një thesar i çmuar që është, duke përgatitur si botim në 10 vëllime. Ky botim vjen si faksimile originalit me gjuhën zyrtare të atyre viteve, po kështu është hartuar dhe përmbajtja e ndarë si pas numrave të revistës me gjuhën originale. E njëta gjë është bërë dhe me numrën e faqeve, të cilat janë të gjitha si pas originalit, ku revista pas arse e ka vazhduar numrin e rëndor të revistës para arse, e kështu në bazë të saj është ndarë edhe Kolana në 10 vëllime. Sot, pas Tiranës ne po promovojmë edhe në Prishtinë vëllimin e parë të kësaj Kolane të përbërë për 720 faqesh, e cile i hap rrugë botimit dhe plotësimit të gjitha vëllimeve në një kohë sa më të afërt. Krahas këtij botimi, në 2012-ën, kur të gjithë po përjetonin 100 vjetorin e ngritjes së flamurit, jo rastësisht komuniteti musliman i Shqipërisë vendosi të rithemeloj organin e vet të parë zyrtar, revistën Zani i Lartë. Dhe sot, pas 2 vitesh, ka dalë edhe numri 9 i saj, ku në këto numra janë botuar rreth 100 artikuj shkencor në rreth 1000 faqe, ku 10 studiuese personalitete akademik shpalosen dije dhe punë e tyre shkencore në fushat e tilla si shkenca islame, shkenca sociale si sociologji, filozofi, psikologji, por edhe në histori, shkenca komunikimi, shkenca eksakte, jurisprudencë, gjuhëtërsi, mjekësi e tjerë, duke u bërë kështu një vlerë e shtuar në bibliotekat shqiptare. Duke filluar ndërtimin e shtetit shqiptar dhe duke kontribuar në gjitha fushat për të mirën e vendit dhe popullit tonë. Dua të shpresoj gjithashtu edhe këtë tubim që t'i bëj thirrje edhe një herë krahas kryetarit të gjithë studiuesve që të bëhen pjesë e tribunës Zani i Lartë si një revistë e të gjithëve. Me dëshirën e suksesit nga Zoti i Madhruar, shpresojmë që ky botim edhe të tjera si kjo që botojnë bashkësitë tona islame do të jenë dhe të përmushin misionin e tyre në shërbim të dijes dhe kulturës kaq të dashura për popullin ton dhe kaq të nevojshme për brezat të rinj. Unë dua t'i dhuroj në mënyrë simbolike, me që jemi në Fakultetin e Shkencave Islame, dekanit të këtij fakulteti, disa kopje të revistës Zani i Lartë,